që nuk ja pranë Allahut mëkatet që i ka bo, nuk ka mundësi më u pendu. Ose, nëse pendohet, nuk ka mundësi të jetë pendimi ti kualitative dhe cilësore. Me pranu, para Allahut Azhjel. O Zotë jam. Unë jam i shkret. Valla, unë jam i dopt. Jam fukara, unë s'kom kur gjopt. Unë jam në gjuna haqarë që veç ti po mërune, po mjabë se kur s'më kësh jabë. Pranaja Allahut që dëpsi, pranaja. Transmeton hakimi në mustedrekun e ti. Se kër i ka arë lami Jakubit a.s. Se edhe djali i dytë është burgos. Masë që ka upë Jusufi, e dini? Po, kër i për Jusufi ka buat hilën me nalë lënë e vetë, i ka arë lami Jakubit tashtë i ka upë tre djali. Që është tre djali? Jusufi një pari, i dytë i vlaun e Jusufit nga baba dhe nona, dhe i treti e vlaun ma që i thaun e zvimo, se baba që ka, ja ka nëllon premtimin që këna me këthy këtë dytën, e së në këthy mu në përri që të, tre djemi ka upë. Ka arë në mustedrekun e hakimit, me sënet të vërtet, se Jakubi a lejtë së më ka hi në shtëpe, i vetëmuar, edhe ka dhënë, o Zotë jam, shikovë dhe në ruarë, ku një ju e pranën këtë dopsi, e pranën para Allah Gjellore, e din kush është, kanë, ela tërham shejbeti, o Allah, a nuk për më shërën këtë thinë që më thijë krejtë për këse mërzi, a nuk për më shërën këta lëtë që për më dalën, e ka fëllu me janëmru, dopsit, këte, jemi ligë, jemi dopte, jemi dopsi. Transmetohet në këtë transmitim se i ka një pëshpëritje nga anë Allah Gjellahu Ala, se Allahu i ka thonë me këtë pranim të kësaj dopsije, dhe me këtë pranim të fuqis ti me që shtje të e bo, me qenë që dy djemët e dekti ki unë t'i njallu e petë atën. E lemo që jënë dikun me t'i këthi atën. Që kështu me mlut, s'ka që ka s'ti epi atën. Qëfar të ube ka bo Ademi Elisam? Qëfar prajimi? Kala, thënë dytë bashkë, edhe Ademi dhe Rabbena, o Zotë jonë, dhalemna në fusena, e këna buzullu në vetës tonë, fejnëlem të gëfir lëna, nëse tje Allah së në falë, o të rhamna, e nuk në më shëran, dhe në ku nënë, që përforcimet, të ukid, përforcimet, gjithë sëse, do t'jemi nga të humbërit, ti me ngu këtë ube, dhush kënjiri, një mahalë e kam jutë apëtën. Për një me? Qëfar pranimi? Pësa i e din nga vetë ati se, qëka i bjen këtë gjuna me? Ebu Bekri një dit i ka thonë pejgamberit, ja Rasul Allah, më mësën i dua, qërë Ebu Bekri tënë këto të arritura që i ka, fa, tënë këto të arritura që i ka, në Islam. Shëshrush një gjirate, dërdhën sa tje, ndim tarë atje, këtë që ka pa, dojnë e din hisën e tje. Para me ndonë të shukin njëri për shambull, po i thëtë pejgamberit, ja Rasul Allah, më mësën i dua. Qëka jo mërmenë, qëfar duaja ka mësu pejgamberit së më këtina? Për shambull, o Zotë, masë që kom një mu që ka të shumë, unë në gjenet, firdeu, që shto? Ja, për, ka thonë, thuj, Rabbi inni dhalem të nëfsi dhulmen kebira. Thuj, o Zotë, une, bëja gini zulumë të madhe e këmë po vetës temë të. Wa innu leja këfiru dhunu bë i lëndë. Dhe nuk i falë me katët kërë pësli, fa gëfir li më gëfiratën më në indik. Më falë me një falë e pëjteje. Urhamni, edhe mshiram, inne ke entë lë gafurë rrahim. Ti e që falë dhe i mshirur. Andaj prënej Allahot azo gjerë. Sikur se Ibn Tejmë, rahimullahi, ka thënë atë poezin e njohër, enel musejkinu. Unë jëmë një i shkreti i shkretve para Zotëm. Unë jëmë një kërkush e heqëm. Unë jëmë një dopt. Unë jëmë një ngrak. Unë jëmë një gjuna qarë që veshtë jo Zotë i madhë me rahmetin tënë për mjëpë se Allah i prindëve të mi mjë uboj që rësëm këshë një apuj me pjafën. Ti për mjëpë halapëtëm. Pranaja për Allah që ta. O Zotë askush bëllishte nuk më bëm dërma o zotima vetëm ty të kam a
askush beshte nuk mendem mama.